Alianca për shqiptarët krahu i Zjadin Selës dorëzoi në gjykatën kushtetuese nismën kundër ndryshimeve të fundit të ligjit për kundërvajtje, nëpërmjet të cilit zbatohet projekti Qyteti i Sigurt. Sipas Selës, projekti ka shumë dilema, pasi u miratua me procedurë të shpejtë pa debat publik. Sipas tij, zbatimi i ligjit është i padrejtë si në aspektin social, po ashtu edhe të shtrirjes. Andaj edhe pret reagimin e kushtetueses para zbatimit të projektit më një shkurt. Nuk mund ndahet implementimi i këtij projekti me zona të caktuara, për shkak se kjo lloj ndarje të jep të kuptosh dhe të besosh dhe të dyshosh që ka për qëllim zhvatjen e një kategorie të qytetarëve, apo për shkak probabilitetit më të madh që ka ky projekt. Aq më tepër, nëse shihni edhe implementimin dhe përgatitjen e atyre kamerave që do të bëjnë regjistrimet dhe si pasojë e cilës do të jenë edhe dënimet, edhe brenda qytetit të Shkupit janë të koncentruara sidomos në Çajir dhe sidomos në vendet në të cilën infrastruktura horizontale e shenjave dhe vertikale të shenjave të komunikacionit lënë shumë për të dëshiruar. Nisma kundërshton edhe dënimet, përfshirë edhe parkimin jo të drejtë, ndërkohë që shumë qytete përballen me mungesë të hapësirave për parkim. Sela thotë se ka mungesë të respektimit të gjuhëve, ndërkohë që dënimet eventuale nuk do të vinë në adresë të banimit. Ne me ligj jemi të obliguar, dhe jo vetëm ne, por i gjithë bota e civilizuar, jemi të obliguar që të kemi një adresë në të cilën do të na dërgohen edhe padit për kundërvajtje, dënimet e tjerë, po si jemi të obliguar të mbajmë numra telefon. Nuk jemi të obliguar të kemi adresa email. Nëse jemi të obliguar për këto gjëra, atëherë do duhet sa herë që ndrojmë numrat e telefonit, shkojmë paraqitemi në polici që kemi ndryshuar numrat e telefonit. Apo jo. Dhe nuk mund lejohet praktika që dënimet të vinë vetëm se dikush ka dërguar një mesazh, se kjo të kufizon shumë liri tjera pastaj mbrapa. E drejta e ankesës, e drejta e një dokumenti të cilit pastaj do duhet për ta ankimuar edhe në gjykat, por edhe në instanca tjera, të cilët normalisht funksionojnë në sistemin e drejtësisë. Edhe krahu i Taravarit ka paralajmëruar kontestim të ligjit. Në seancën kuvendore përpos ASH-s kundër ligjit votuan edhe deputetët e BDI-s. Veç VMRO DPMNE-s, koalicionit Vlen dhe EDI për arritjen e 81 votave mbështetje dhan deputeti Bexhan Ilias, deputetët e SMAIT-s si dhe ish deputeti i ASH-s së Selës, tani deputeti pavarur Ilir Demiri. Sela distancohet nga deputeti Demiri dhe thotë se ai është i lirë të veprojë si të dojë që nga momenti i deklarimit të tij si deputet i pavarur.